Alo. Porno. Gjela. Gjela Edini i bifes shpërnari. Edita, okej. Mir. Jo, jo, nuk është këtu. Jo, për momentin. Nuk është problem. Po, nëse ti... Kur? A, por për të frynë, por për të frynë, oj, qyqe. E, bre, që lejden, ha, mërë më sotot. Mërë, gjithja dhe tjetërës. Qa është? Ku i e, bre? Që valoj së të dhe vëtë. Qa bone? Mirë? I mirë. Ka shpia? Mirë, ke? Qysh ku qove sot, mirë? Mirë, u qumë. U qumë. Qa është ke lukë, që lejden? Po, më fa. Ma, bre, por, sot, si më karoshe qiri. Së të rrinë! Së është probleme. Pa pjetë në është. Alla... Po, më fa... Jo më rësë farë bombe. Jo e një kom një manjak. Një tabak më ra. Okej. Mira ardhësh. Kur shke gjelejde? Kur kush? Kur kush? Qysh? Kur kush? Iiu, kush ka ma? Kush ka ma? Na përdo... Më dhëm kush ta? Në përdo kush gjelejde në? Ne ma lojt. Kur në... Kur në përdo në? Kur? Se me lla ta sën... Pse qa... Pse s'pëna qatë neve këse të gjelejde? Dhe më të them për diabet qo arë këta. Shkan shëgjera? Jo. Kush ke gjelejtit? Qika e kryetarit. A që ta s'kallë zaj shetja? Qa luës që është ta jo? A e ki numërin, a? Të pëta, që ma vërë se i martun. Që i martun? Po si jem ka du me martun dhe ato që nga dhe bedete. Nuk e kam numërin për njerë. Po është njerën, a? Për njerë, jo? Po është njerën, Gjelatin, pa fulle me të në telefon. Po fulle, edhe putrat po me fulle në telefon fisa, nuk fulle numër të në spërë. Iso, e qka fulle me të në telefon, Gjelatin? Jo, di qka lajti, kështu ke, po më në thasë që a është babja, të tha dhe po vijë andej. A, po vijën andej, knej po vijën, këto po vika. Gjelen, numërin mi amor edhe me madhonë. Dhe që shbërë deputat tje i martun. Po është zërët, o është që që sërështë, dikërës që tu e me të paka të hakejt, numër me! A kem seansë parlamentet sot, Gjelatin? Nuk e di. Nuk e din. Nëse kem, këqë me pas, siguro mirë me pas, nëse kem, hinë me ena dhe në nëshkruash për mu. O mërë mërë, mësë të mikë që e me ditje se palidhje. Ha? Edhe, pa. Gjysën që tu i mërë thimë. E ty, shtoj lumë t'i kjetë fituse është, mojën men, t'i kjetë fituse edhe Gjelatin. A mi ati. Qysh e pat Merita? Meri, Meri, Merita. Dove ma fëthy dërë në manjak! Qysh Merita?
pala, pala. Deci de ești tut, pac. Lendita, që kjo që ashtë që do B, që ke shru s'pe koptoj, B, D, K, B. B, D, K. B, po. B, D, K, borgjë djarit kryetarit. Tu që në ori ka mara? Po kryetarit më thirën sa mja jetë. Se ku ke kryetarit? Zyre, ku ka me konë? E asë mu i ka i me shku të baba i vetë, tarë zyre mi marë dy qënë po këto, a? O ken ta kem kryetarit, bre? Me kanë. Pe din te? Jo, jo, pe din te, bre? A. Pe din aveți mai bun rafș. E zakonisht abe rafș, po... Po që? Gëm. Jënë kun shisha e madhe edhe shisha e vogël. Edhe tash, ke shisha e vogël, kushtu e ke mash trajt se ke shisha e madhe. Edhe një dit prej ditve, shisha e madhe vendos me shku të shisha e madhe. E vogël. Po, vendos me shku të shisha e vogël edhe mi thonë, o hej mëjte, ti ka që vogël edhe po kushtu në ka që trajta. Edhe ke shisha e vogël, veç nalët njëherë edhe e këqyu shisha e madhe. O gjithë hitë s'ko kënë të sot? Bash mirja, anë e sot i pari, deputati marin rogat, e për ku e pare sot. Po edhe unë mërë e marë sot? Pse sot? Po se është i pari sot? Oh, të shpejtë, shkoj në mujta. Ja shikoj qjellin tu i fluturue, o i koha shumë ka shumë të... O, hajde, zet, hajde! Hajde, tash! Qjellin, o ljove? Jo, zet, qa punë? Qjellin, ma përse të kjetë se për mdojt ka dollë? Bastura? Jo, për nere këshyra në Saba nuk kam dollë. A, këshyra dhe je. O, e këm këshyra për nere në Saba, për shtë në gjepë se për shumë e për shumë. Tu a per ujë se ku nuk i dhjim në që ka dollë. Deputet i zet, një bërgje ki... Flive, kush ka si të flie, i të lindit? Bërçki! Aaa, ta paguj si ta marrë pensin. Me sot jo qesin këto rrugat e deputetit paguj e po... O, si ta marrë me ditjet e deputetit, ka me ti paguj... Po ti e maj mirë gjithë, s'ka me ti... Or... E sa e mbobë gjithë? Pa lojnë ka gja, 38 euro. Shumë? 38 euro. Po s'ko ka shumë. Qërgjit... Vesh një qaj pepi... E dalë, në banku matë, në banku orët e penzis e ti pa mujtë. Hishë më sikojë. Lindit, a ti e njësot seansme? Jo, veç mbledhet komisionit për Arsim. Së mirë Arsim. Arsim, thash. Adin, a jo më qëtë komision. Qësa e thënë zgatë e zotë që si bote? O, je, o i zetë, je, po hala nuk ja ka njësë. Adin, jo, kur kom ja njësë? Qëre bre ka në kanë votu? Kush se ka në ju, kush? Që qoj? Pije! Pije, cila sa dije? Lendit, ka zveja që atë fori me shisha e shala për ato atë. Mire ki, izat! A tërë me mëgjë! Unë me kënua? E shikoj qëllin, tu i fluturue, o i koso, ka shumë të du. Gjell! Pes, pes e urame. Mësë i hapë sytë. Babi është këto? Babi është në mbledhje. Po, si të shëtjetë në përta bëjnë i kafe, t'i ullë. Ha! Kafe? Po, daj kapën qena. Okej. Kapën qena. A je mirë? Oh, shumë.
Hai, shko për ma. Ru je kryt. Lut shkëm do angësha. Qysh? Me hangër në sëdone kemi, du mund e pregadisim këto. Ju e kemi se mbetë shtasë. E që kafe? Kafe qina. Në të qërë? Alo? A i krybe koncertin? Osë më ka mërë menja që në Australionat, zdi pse e harruva për një moment. Hajtë se pri punës të pote, i rda të babi. Po, po, hajtë të të thiri e ndërku. Hajtë, okej. Êshtë kapëqina o me zemë. Për mu e ke bo qëto, a? Qa? Për mu e ki bo qëto, a? Po, pëse? Për mu e ki bo me zemër. Po, mëndaj, okej, s'është problem se i bëj e këmësu si trek, ja bëj kej dhe shkësë si zemër. A, anë, okej, si trek, letë jenë babi, letë ashtë që ki bëj si trek. Po, e nuk ka nevoj, mësë më shqetësa për mëndaj, si edhe babi t'ja këmë bo qëto me zemër. Da, mire, edhe babi letë ashtë qëto edhe ta këqyrim si fore që më bëj. Mosë shqetësa, që ama për të ndrojit, apoj tjetër pa zanë, nuk është të dhe. Pluta, nuk kam qef më shqetësu, shama, shama dhe më ta bëj tjetër. Ollo, a i vanë se haj gare më të bo. Ollo. Opa! Hajde gjenë, hajde urime! Apo dënuja gjenë se ku ke ta krejnë? Jo, qova shpetë. Del në pauzë, del në pauzë dhe këthëm mamë. Që në pauzë, deri ta është kesh në pauzë, o dudë? Që, dudë, në pauzë, del edhe në pauzë të amë, ajës. Une me, nuk e njefë që ka e kryetarit, a një për ne? E del, o dudë. Babë! Babë! Si janë bubonë, sa? Shomëre, garantika. Nëso, gega, nësë janë këto. Ajde në ku je? Punë të babi. Ajde që zbo me bërtit këto. Se po bërtet, që të ka thonë babi? Babi, a më ka thonë mësë nëzot i pidu hanë tjera që ka të dush. Shkolla, se ki ikë për e shkollës? Së ikë, kom marë leje se më ka dhimë të barkë. E që po ljubë këto? Thashtë ta marë një sendviç papare të gjela këtu edhe një 5 euro bajtë. Po të frëndojnë sendviqa gjela? O, blikë punë e kom gjallin matë mirë, kjo e meritan sendviqat një ato. Gjelosh, mos më trajtë si trullan, ma qëtë sendviqin se s'ki qare. Hej, hej. Qka hej, hej, vetë babi më ka thonë, kur të ndosh, hajtë të kynë dara jo në bife, ha sendviqa. Veç dhile që kam i kregu babit, kri që e të zonë qëtë. Kregoj. Leni, qëtë ma një qatë sendviq edhe BDK. BDK? Shkon të babi jatë, njerë ma një BDK. Poj, në shtirë me babin për sësë. Hej, Leni. Dil pre mu me qatë provin anglisht e sa mënë që ma lodhi për ty. Edhe ndështë ta ma hek qatë shim, ha? Që sandviqin, edhe 5 euro t'jep Gjela. Gjel, kruju. Kruja Gjela, kruja Gjela, moj, 2 euro balë kje dhe... Ba! Një 5 qatë... A që, mare, mësë më shqetë frajer, se di shumë sende për ty. Në politisi t'vi. Edhe që kanë dive këtu, nuk ki fakte. U kry dike. Edhe nuk e kom biki po bliki, ndara. Shkova edhe ona. Rim, me që edhe veç vetë me tëm. Pse me nejtë? Pa, i shtash pash, të të bujëm ka një kafe. Jo, jo, shkova, tregoj babi të që kesh. Okej, a numrin, a ma jep? Pse numrin, që po duhet numri jem? Ja, ja, pe babit kur dhja në të sretë. Shikëm ko, ma ko numrin. Shkova. Ku? Në fakultet. Shia! O, Gjeraqen! Qitë ma dhe të salon në burë, se e kim bush veç salot. E gjashtë, e gjashtë. Bab! Do dhe do bëndë salon, qesë në të shumë. O ta qesë në të dhja. Në dhëmë të ta bëjë keqë, këqyre që atë bëjë. Po t'i djali më mirë, jekë qërë. Mojnë.
Qa, ket. Qa? Qa ta janë? Qa ta janë? Qa, qa? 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 Parla, parla. Kënë tas des. MC Hammer. Hammer time! Si jemi kujmë? Mirë, ka bo zot i verë. Zot zgate kështu. Shkëtë në në vëtër ty një verë. Tender. Po, qka ashtu edhe ku? Ku vend të Republikës Kosovës. Duosh me apliku në emën tim. 120 tajpeta. 120 telefona, 120 busa amato original, edhe 120 kompjutera për administrat, dhe do këtë YouTube-a mirë, mos këtë ankesa. Amik? Qështë? Që këndo? Teknologi. E koferi? Koferi apo bujtësi e mjekësi. Aha, hajni koftë. Bujar, eja në kondin tim, të lutem. Këto? Të lutem, eja të kondin im. Kretar, eja të të lutem. O, bujar, në kjerda? Bujar, të lutem, eja të kondin im. Kretar, të lutem, hajde këtu, përbol me e ullum, diskutojmë ato shka patëm, me thonë të lutna. Bujar, gjithmon ka qenë pozita ajo që ka prit opozitën. Dove? Tor, nuk muj mbresunim opozitën. Vin media, të mëzujt, nuk ka kuptim. Lutëm, hajde ullu. Uja, falemderit që erdhe. Gjelatinë! Tua përvaloj flamuri i shtetit këtu. Sken krimi. Meshkujt janë të njëjt. Nuk është e vërtet. Meshkujt duan loj. Nuk janë gjithë njësoj. Dhe dita shumë vajzë e mirë. Në kanë dërgjegjën e pastër. E, kush e punit? Po është vajza qevdetit. Qevdetit? Po, po. Qa po? Po që e ku po që e sa Gjevdetit? Gjevdeti po jeton në Amerikë. Në Amerikë? E që ka po punon atje? Atje punon në Apple. Në Apple? E që ka po punon në Apple? I gjitë smollat. Këshurë mërë këta dy bashkë që i pës ka gjithë? Po bre, këshurë ja oftyrat. Se po thu? Po e me siguri vjen ambasador, jo. Për një me akia, ku pe din? Pej ftyra dhe ty në pedala. Cila, e madhja? A bashkë e madhja. Po super, mërën e shohë që e kom ambasadurën, kom nejt një ditë qëto me tojëm knaqë dy orë. Pri me ke nejt me ambasadurën e kur? Sam një që thasha? I ku me të një ata mësë më për te të ja, bashkë më fletë kështu Lindita, eja dhe rektur të lutem. Masi e te që aty kryetarë, se për ndryshe kur nuk shaharë. Hadi. No, Lindita, më falë të pysë, e për çka nuk isha ardhë? Se krejt këta të opozitës po më gjuha. Lindita! O, zotë, që të Lindit, qëka është kë fjallorështë? Qëka kë fjallorështë të ludna, ha? Qëka? Nia gjuhën! Të në gjuhën? Apo dhe me t'i përmen? Po më se përmen? Si nevoj, qëka une? Qëka une? Më du të mështë, më zëpujmë? Jo, më t'i përmeni, më t'i përmeni! Jo, ti jo, pa ata gjunglashat e tu! Ju lutem, Lindita, ta mbajmë nivelin. E përmende ambasadorën. Po, kom nëjt djeme të. E qka tha Lindita? Më vjen shumë keq, për nuk ka kuptim, nuk mund ndeme ju të regu. Kryetar, a ke lunë të kemë me to? Prej ku ritual, mision,
Vjen pa para lajmrim ton ku unë. Ato e ti, thash mos kelonit, a kemë se këto e ti. Lindita, lutem, et se kem një bised me bujarin. Po. Gjelatin! Kryta, dësh tiket pastore. Jo, gjelatin! Dy qaja! Një. Atër, një qaj! Një. Pse, ti nuk po dëna? Jo, unë gdesht asaj, po mendova që ti nuk po dëna. Jo, unë e po du. Dy qaja. Atëher, gjeladim, dy qaja. Leso, edhe mu dy. Këqyre që shbohen dhejta, shkur djenë ambasadorja. Lebre, që të në ish. Po se i kanë shtina për bordet, o sa të tënve për qatë është të ardha, jo. Se ve ku për dënë të e? O, gej, kam kalzoj, edhe ake javën e kalu me mblerja, s'pe dëna. Po më intereson hiç fare, s'po më intereson. Jo, bujar, po ja u loj juve me propozu, se mandej po më thu po më bivoton pozita. Zgjerni. Kryetor, po menoj ka një telefon edhe ka një tablet. Që po thu? Bujar, unë po mendoj që t'i lëm të zgjedhin kush don tablet edhe kush don telefon. Ja, kryetor, jo telefonin në atakon me kushtetut, po thu, vend laptopit. Ka një tablet, se laptopa të erona është të sëmbi bojna, edhe fëmija po kanë qef me tablet, së kretar, së ka shku. Me sigurien të e burranën, qysh me azi ambasadores. Qaja o qajat. Kretar, që pa thu i porosin të zi se këta të bërta është të për përlirën? Që pa ta mërme? Që qajat? Që edhe farat? Mos mi gjunin tuk, se ta një pëduna mi pastru vetë. A morre vesh? Lendita! Lendit bre! A e pe, që është sfaqë që ngëri ju afrova? E pe? Ngëm, a ma nërë të talo. A ma ashtin e kështu në tru trinë, me njerë mrarë ashtin e në tru. Gjithë qka, qka njim, edhe qka shef në parlament, respektivisht brenda bifejës parlamentit, letëmetët në parlament. Telefon edhe tablet. Në regull, bujar, atër më po e shenoj këtu, që kjo është bërë me kërkes të opozitës dhe me miratim të opozitës në kërkesën e opozitës. A jo, kryetar, jo, me kërkes të opozitës dhe opozitës. Okej, atër kështu po e bëj, bujar, me kërkes të opozitës dhe opozitës dhe me miratim të opozitës. Ashtu, e mos harro dhe minoritetet, se po më kanë qënë qafë. Në regull, në regull. Kryetar. Kom edhe venin ku bi porosit. Jo, bujar, vendim e kam unë merë me këtë punë. Primeja? Po dërmi porosit primeja? Jo. Jo, e kam njerim, bujar. Jo, po nuk mundem. Po nuk mundem. Nuk ry kjo punë. Po ja kam nep mikun. Babaloku ta? Po bojta. Atër, kretor, është të në laptop në amën kretorit. Të pozitës të adresh. Lëndi ta, nga nanën, lebe dhe se e kjo bërë pëzdi nga nga. Fal. Ka pësë telefon. Muaj, kur të thrat, i le emro është pëzdi tak e qelë. A pëtëm, edhe në ndronë zonin Jatalavit. Në adën, beq, ja t'ala vidi shka e qëtë në situatje. Kry, bre, më stani, nuk kry, ti qaj qëto kafe, më. Qaj, kry, vërec. Mare, vërec. Tjerë do me maqit për i baglandëve. Shuj se për të mës. Numërë në maqitë. 500. 4. 8. Vështë pak zira dhe i katalë. Hajtë. 500, 4, 8, 2. Deputat me njerë për zira.
Që më në pëthiri? Ku? A pas ka dhe numërin ka be, si duket? A po, a? A pas ka dhe numërin të në Gjeladina? A s'ma ke dhe ti numërin e Meritës Gjeladina? Jo, Editas? A që ti edhe për emën pas ke rrët, mëj? Iu, Gjeladin! Pa ma mu, ma!